jashtë territorit, qënë këtë rast është nga Serbia. Domat e specializuara të Kosovës në Hagë kanë konfirmuar akt akuzën e përbashkët ndaj Sabit Janusit, Ismet Batjarit dhe Haxhi Shalës. Në njoftim thuhet se gjykatësia e procedurës paraprake me 8 korrik ka konfirmuar ndryshimet të bëra nga zyra e prokurorit të specializuar në akt akuzë, derisa ka urdhëruar këta të fundit që ta dorëzojnë versionin final deri me 10 korrik. Gjykatësa Marie Maslot ka caktuar që paraqitja e mëtej me Janusit dhe Batjarit të bëhet të premtën e 12 korrikut në ora 9:30.